això ja tenen encara problemes. Penso que s'ha mort veixer de vendimit tim. Që mi qitë dëshirën time të madhe për dy pjestarët grupit, grupi është grup, ju jeni tre. Dhe unë nuk mund t'ju kualifikoj këtë vitë. Faleminderit, suksese. Goca, u mërzitët shumë, s'na eci ashtu si të shpresuam apo jo? Keni qenë... Një ku e dhja. Qëfar do të thotë kjo e parandjeje? Diçka nuk shkoj mirë me performancën? Jo të tre janë në rregull që në fillim. Nuk u lidhet, nuk funksionoi kimia grupit, nuk shkoj thjesht mirë sot? Nuk e di tani. Jeni të bukura, të talentuara, keni zë, keni bërë gjysmën e rrugës për të shkuar drejt finaleve të mëdha, mbase duhet pak punë për të rikthyer përsëri vitin tjetër. Më vjen shumë keq sepse ishit një nga grupet më simpatik të X-Factorit. Ju uroj shumë suksese, suksese të trejave, nga zemra.